Dy vëllezërit në Dibër vrasin fqinjin. Një 50 vjeçar është vrarë me armë zjarri nga dy vëllezër. Ngjarja ka ndodhur në fshatin Luzni në Dibër pas një konflikti për motive të dobta. Policia thot se menjëherë pas ngjarjes ka arrestuar njëri nga vëllezërit, ndërsa tjetri është pallur në kërkim. Strukturat e drejtorisë vendore të policisë Dibër pas marrjes informacionit se në fshatin Luzni Dibër gjatë një konflikti për motive të dobta dy vëllezër kishin plagosur me armë zjarri fqinjin e tyre, menjëherë kanë organizuar punën dhe fal reagimit të shpejt dhe profesional. Kam bërë të mundur kapjen dhe prangosjen e njërit prej autorve, shtetësit me inicialet MM 30 vjeç, banues në fshatin Luzni Dibër. Ndërkohë vjon ndjekja dhe krehja e zonës për kapjen e bashkautorit tjetër të ngjarjes, shtetësit me inicialet AM 42 vjeç, i cili pas ngjarjes është larguar në pyll. Dy vëllezërit gjatë një konflikti për motive të dobta kanë qelluar me armë zjarri automatik, shtetësin me inicialet JK 50 vjeç, i cili sipas oje plagëve të marra ka ndruar jetë në spital. Thot policia. Ndërkohë, shërbimet e policisë kanë gjetur dhe sekuestruar në cilësinë e provës materiale armën e zjarrit automatik me të cilin dyshohet se dy vëllezërit kanë plagosur 50 vjeçarin. Grupi hetimor në drejtimin e prokurorisë së rrethit gjyqësor Dibër po vjen punën për zbardhjen e plotë të rrethanave dhe shkaku të ngjarjes.